Goca që ikin restorant vetëm e bë foto. Përshëndes, një gjysh kelaqja ime 85 vjeç që mban akoma hudhër se mos e marrim sysh. Me halle pa halle ne jemi. Pikë shkolla. Gjitote. Si jeni me gjitote? Si je? Si jeni? Ati. Redoro, hey, kalojm direkt ke gjitonë tan. Në Girocaster. Girocaster, te numri jonë i telefonit, çdo hall, çdo problem, 069-333-333-313. Shikoj, pa këto pamje që vinë nga Girocastra, edhe një doro thotë ky zotria që ka dëguar videon. I sekon, i sekon. Dasëm faqet malit, o dëvo, qa mrekullie. Nuk është dasëm, jo, nuk është dasëm. E ti si thotë kyje, keni parasysh atë shprejën, thotë që fshati digjet edhe ajo kryet? Po, ke parukiria lagjës ajo, e kam parasysh edhe atë. Ndërkohë, thotë, po, që kryetari bashkis promovon Girocastrën në Madrid, faqja e malit gjërë ka 2 dit që digjet dhe askush nuk merë asë një loj masë. Dekord, më falë tani, qa do bëj kryetari bashkis nga Madridi? Ta lëshoj zorë nga ndje dhe... Po mirë më të një për të shqinë... Po për atë pun ka shku pra... Nej, se kur të vi kryetari, do da fik vetë kryetari. Prisni edhe dy javë. Prisni sa digjet i një mali. Tani, shikoj, pak të pamje, jemi në fshatin gjyrë të Librazhdit që është bërë zgjyrë. Plerat... Na kam pushtuar, thot zotria. Shikoj pak, vetëm plera dhe pula shikoj atë. E, po, digjo, pulat po knaqen. Pulat po knaqen, po. E, pulat po pulli po vuan. Nuk e di qa venze mund të bëje pulat. Tani, ju të bashkis Librazhdit. Ju me ndoni më shumë për pulat që po knaqen, apo për popullin që po vuan, se nuk e kuptojo. Pra ndaj të lutem, kryetar, se jala me të shuni, hajde lëviz pak, lëviz pak, lëviz. Shkoj edhe këto pamje, Dori. Fushkruj! Fushkruj! Këto pamje i shikon, Dori, janë nga lumi zez. Dhe të gjitha këto mira e mira e tonelata, le të themi plera. Pa. Nga ky lum, më pas do shkojnë ke deti. Më falë, lumi ku është? Lumi është... Se unë lum nuk shikoj. Po të heqis ato bidonat aty, edhe dhe lumi, Dori. E, po mirë. Bukur, bukur fushkruja. Tani. Cili është halli më i madh që kemi ne shqiptarët, Odor? A që më kujtoj prapë? Halli me opozitën, apo halli me qeverinë? Halli halljes, më falë për shprejën. I halljes, ma halljes. Qa thure? O, divi kam që është mujë, nuk për rrgullojt dot, më vla. Nuk gjej hidraulik, gjela duhet buke komëshin. Ky është halli jot. I imi pra imi. O, dalje se populli duhet andaj kë halka të qeveris, apo të opozitës. Por e kush është problem tek ne? Është opozita apo opozita tek ne? S'marrë vesh në tonë. Mirë, fletë gruaj. Ndimoj, burit. S'marrë vesh fare ne. Të dy u gjeta këshu ju, pa përgatitur. Ne jemi në një qytet që nuk në përfil njeri, edhe këshu që s'marrë vesh fare në politikë. Nga cili qytet për kështë tjerë? Gramshi. Nga Gramshi, ku të dini ju që është opozita, opozita, këtë drejtë, këtë drejtë. Mua, po ku këtë drejtë, më të shtërngaj dorën. Ata kam të rezi, o, foni, asin nuk me nëmë për këtë popull. E di? Po kështë di, e di, thote. Asin s'menon për këtë popull. Që ke këto thumba, që ke këto gjëmba që më njësë që thua? Këtë vjen tur. Problemi më i madhë se janë të dytë këshin. Të dy. Nuk jam as pak dakord me këto qëndrime aventurisk. Po e di dhe me ndër bufi. Që? Që opozita është problemi madhë. Po të gjo, edhe majoranta, pa opozita nuk me do të dhije dhe punë. Po opozita ka shumë problemet madhë. Eshtë kërë ministri? Po s'ulli kokën aji, kush? Që kam thënë. Kush do ull kokën? Që ta kishte ullit 97-ën. Kush do ull kokën? Aji, s'ja them do temën, se kam allergji. S'ta mban? Jo, s'ma mban, jo. Si. Ore, aji, pa filmon, unë e them troq. Sa tjetë e kam thënë kjo fillimë? Sa tjetë Berisha gjallë, duke bejmë do të për paraneve. Falim nirit. Po, po! Bo s'keni berak ju, ahoje! Mu bisoni! Këta u bënë Nostradamus të gjitho, vla, këta i din të gjitha. Gjithmon me vot. Me vot pasër. Me rëmuj, me fshekëzjarë, me shërë, nuk ka i guaj e ko. Ka, s'kama, imi 2004, duhet të ecim për para.
ka që isha. Ke folë si i dërgori bashkimit e Europian. Falenderit. E pas ka tretuar Cako dhe Dinamo. Po duket ai. Duket. Linja për ju. Ato që shkatrojnë dhe djegin. Ti isha që më pret nuk dilja këtu në rrugë. Më thuaj, konkretisht. Po kush djegë shkatro përveç opozitës? A, kjo është fajtoria. Kjo është, po. Hajde, hajde. Opozita. Opozita është? E ke të prerë këtë? Të prerë. Nuk do ndim nga njeri të marrësh opinion dytë, e ke vendosur. Kjo është. Ndim nga publiku zdo. Ndojnë telefonat në shpi, zdo bësh. Pra fjalla jote fundit është, opo? Po. Opozita. Po. A ka tali herë të mori vesh, pa ju që e ke gjithë partizon? Të dy iso jam, okej. Okay. Bajt. Opozita, opozita nuk është problem. Nuk është opozita problem, është pozita. Pozita, pozita. E di kush është pozita, pe? Saliu. Kë pyet atë? Bajt, bajt. Unë du celebration. Vëtëm aj je për dhe të mënë. E është njëshë Shqipërisë. Ashtë në ushtonë se njëzit dhe u dofëtonë. E mërë për gjithë. Kam qëtë 8 kile, kam shku 6 kile, kam ra. Pas kam arru komplet. Sa kile ke qënë dhe sa kile jepë? Ja, me kile flitë? Unë kam qënë 16 kile, jam bërë 17. Ja. Kera trupi që cikëtën të në. Fjale fundi tuaja është? Rosa Librisha. Kaq! Jënë të dy e problemë. Si zgjidhet kjo? Kjo? Kjo nuk zgjidhet. Rrit, le të jenë ashtu të lidhë, bre. Le. Nuk zgjidhet, nuk zgjidhet. Nuk zgjidhet. Është ajo një agordiane që themi ne. Kur provën e parë, tha, kur provën e parë, kur provën e parë kalon poshtërësia, i do ditë me tepër nxihet drejtësia. A janë atë dhetarë, dhetrima të gjithë? Që thua, babërana? Opoziti ka problemet më të mëja, pa dhe edhe pozita sa është pa jo. Për faqe zezë është dhaja. Kush është me zezë nga këto dy zezë? Kjo kjo është në pozitë, kjo është, kjo që dretoven. Kjo për faqe zezë, kjo ka timonin. Ajo është për faqe të bardë? Ajo, ja, na jo së për faqe të bardë, na jo, me lesh është na jo për qenë. Ma thuajti se kjo në ambushi me leshe me zezë, po ma thuajti jo vla. Pa lesh nuk ringrot. Largoni se më mbytët me lesh. Oj, halle, halle, kjo dynja, halli, hallit nuk i ngja. Më falë edhe njëherë, si ishte pyetja atë? Si ishte pyetja? Ora kë kemi më shumë hall, po. Opozitën apo qeverinë? Stop, tu më qendro. Pse më vlla kemi qeverinë? Kemi qeverinë. Ka akoma qeveri? Ka më. Po kush është kryetar? Po Rama më duri. Pse është akoma ai që ka qenë atëherë? Po e harruar fare ti që është Rama? Po devo, po merremi vetëm me Berishën, me Bashën, me Bardhin. Ah, jo, vetëm këto vaj. Pastaj populli e tha mirë Odori. Si për opozitën? Si për qeverin, pa. Lesh njëri, lesh tjetri, po edhe lesh i duhet se të mba ngrotë. E vërtet është, e vërtet është. E ngrotë është dhe kjo, Dorin. Për një ditës. Ja, shiko. Çdo gjë ndryshon në këtë jetë. Dhe Cezari ishte perandor, por tani është kthyer në sallatë. E vërtet është. Jo, goca, e dini kush ka qenë Cezari? Apo? Cezari. Okej, okay, so. Cezar me lala ju që hëngrë më këtë. Salata, bro, salata! Salata, mi kejsë. O, zot. E, salatës. Bravo, DJ Lini, bravo, bravo, DJ Shkemi! Ua, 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 qamre du ligë muzika. Urdhëro. Lutëm se kjo është e rëndë. Bullizimi në shkollat tona është bërë si grip. Shëndet, fjale vërtet. Faleminderit. Rasti që do shikoni sot, pa? Është vërtet shumë, po shumë i rëndë. Dy vite neglizhencë që kanë bërë drejtuesit e kësaj shkolle, ndaj një bullizimi, po? E kanë shtyrë vajzën e gjorë që të thotë unë jam gati që të vras veten. E raste tilla janë pa fund. Pa fund. Ndërsa nga ana tjetër, edhe djali që ka bullizuar vajzën, nga dënimi që ka marrë, thot edhe unë jam gati që të vras veten. Një si ta zgjidhim tani? Një pyetje kam unë për shkollën. Po ju, a e vrisni ndonjë çik mendjen apo? Jo, nuk para e kam vrarë, Dori, u bën 2 vjet. Shqetësimi im është për vajzën time. Ajo bullizohet prej 2 vitesh tek shkolla Alzef Plumi. Çfarë arsye? Kush e bullizon? Shoku i klasës. Fjalët, ç'a emri, ç'a mbi emri,
i thot disa fjalë të tjera. Kjo e fundit ishte fjalë pistë të ndyra. Këto të fundit. E shan ofendon çfarë? Po, po, sharje, ishin sharje këto të fundit. Në klas? Po, përveç bullizimit ishte edhe sharje që ishte më e rënd në klas, në sy të shokëve. Në të gjithë situata ka ndodhur në praninë të gjithë shokëve dhe zyshës. Ka qenë në orën e italishtes, ka qenë prezente edhe zysha e italishtes. Kur është bërë... Ju thoni që ka 2 vite që ndodh kjo gjë. Kanë qenë situata të njëjta të përsëritura? Po, po, të përsëritura vazhdimisht. Në që ditën që na bëri ankesën që për sharin që kishte bërë shoku i klasës, që ka 3 ditë sot. Ajo vajza nuk ndihet mirë, është shumë rënë psikologjikisht. E kam çuar te psikologja, mbra, dhe më psikologja më ka thënë është shumë rënduar vajza në këtë moment, në këtë moment e ke shumë të rënduar. Sjellja në shtëpi nuk më duket normale. E shoh që e vuan shumë. Dhe unë si prindë vuaj shumë këtë gjë. Vajza nuk do të shkojë në shkollë? Jo. Po e shoh që për brenda e vuan shumë. A e keni adresuar këtë lloj problematike në drejtoritë shkollës dhe mësuesja kujdestare? Çfarë masash kanë marrë? E kemi thënë drejtorisë, zyshës kujdestare, e kemi bërë mbledhjen pardjet etikës, u bëti mbledhja dhe u mor vendimi që të ne si prindër kërkuam përjashtimin nga shkolla të këtij nxënësi. Drejtoresha na tha nuk është e ligjshme. Atëherë morëm vendimin që ta përjashtonin nga klasa atë nxënës. Ta kaloni në një klas tjetër? Po, u kaloni në një klas tjetër, u morë vendimi. Me këtë vendim që u morë, jemi në regull dheri këtu, tha drejtoresha, atëre djali ka shkuar në atë klas ku u caktua në drejtoresha e shkollës. Sot, kur kam çuar vajzën, a i shkoj direkt e klasë, po e njëta klasë e këvajza ime. Dhe kam qenë prezente vetë dhe zysha kujdestare që e ndaloj. I tha ku po shkon, do shkoj të bëjmë mësim. Mësimin e kete kjo klasë dhe jo atje. Jo do shkoj këtu se këtu e kam, këtu kam shokët, kam 8 vjetë këtu në këte klasë, i tha. Bullizimi i erës parë, ka qenë vitin e parë që ka ardhë vajza në këte shkollë. Dhe i kam folur me vete, me zyshën kujdestare, bashkë me të jemën e atita, nxënësit, dhe i kam thënë, për çfarë arsye bullizon, pse e bullizon, si do ndihesh ti po të bullizon te vajza ime tyja. Më ka thënë, keq do ndihesha dhe unë. Çfarë i ka thënë konkretisht vajzës tuaj që e ka çuar në këtë lloj gjendje? Kanë të harrit. Në mes të klasës? Në mes të klasës, në sy të shokve, dhe vajza... Çfarë ka bërë vajza në atë moment? Në atë moment ka shkuar duke qartë, është ankuar tek zysha kujdestare. Dhe zysha kujdestare ka marrë vajzën dhe ka shkuar në drejtori. Vajza ka ardhur në shtëpi pasaj dhe na ka treguar duke qartë situatën. Klasa si sillen kur ndodhin këto? Pra e mbështesin një sjellje të tillë, çka ka bërë dhe vajzën të ndihet akoma më keq? Shoqëria e tij thotë që është e lidhur me të, thotë vajza, e mbështesin. Vajza si është me mësime? Si duket këtë periudhë që është e shqetësuar? Me këtë situatë që ndodhi tani, vajza mua më ka vajtur në zero në mësimet. Ka situata që qanë, ka situata që nuk e jep veten pranë. Çfarë ju shqetëson më shumë? Mua që më shqetëson më shumë është se vajza do më bëjë në i veprim. Se më ka thënë, edhe më ka thënë. Çfarë ju ka thënë? Më ka thënë mami unë do bëjë në i veprim, do vras vetën. Dhe unë për të jam e sigurt se është shumë e ngarkuar emocionalisht, psikologjikisht. Është gjetur zgjidhja, moj zonjë nderuar. Është gjetur zgjidhja. Janë lënë në të njëjtën klasë që... Po, që të pajtohen vetë. E, bro! Se si dihet ma, edhe pajtohen. Po, çfarë bënim? Çfarë bëni se neglizhenca juaj ka bërë shumë fmi që të shikojnë derën e shkollës me të mertë. Jo, me dëshirë për të shkuar në atë shkollë. Mirate, po një psikolog për 2000 veta. Një psikolog për 2000 veta? Psikologu është bo për psikolog. Po, normale, molla. Po dale, po. Se drejtoresha e jep zgjidhjen. Ha. Dhe është një zgjidhje shumë europiane. Po më shqyr. Ashtë, ja, dëgjojni, dëgjojni. Shqyr. Shqetësimi i vazhdueshëm i vajzës nga djali është pranuar dhe në mbledhjen e këshillit të disiplinës, ku vetë drejtoresha e shkollës thotë se sjellja e djalit ndaj shoqes së klasës është e përsëritur. Këtu ka ardhur një ankesë përsëritur disa herë nga kujdestari etj. Ndodhe situata e ditës të hënë, që është një situatë agravuar edhe me dy mësuese, edhe me vajzën, janë tre raste.
Tani, këtë takim është bërë në këshillin e etikës dhe këshillin e etikës, në bazë të këtyre po i përmbledh që mos lexojë të njëjta gjëra gjithmonë, me shumë të drejtë familja vajzës. Normale që do të kërkoj që fëmijës të vijë dinjiteti në vend, dhe për më tepër që unë e pyeta vajzën dhe fjalët e gotës që ishin që deri herët e tjera kanë falur, ato komunikimet jo korrekte brenda klasës, çfarë edhe në rast sepse realisht nga kesa e fjalëve të të nashtë që asë të toleron dhe së toleron. Të ta 100 herë ka kanë falur dhe ta ta dhe sotë në gjithë, ti akoma nuk të vret ajo sjellja e shoqes edhe mirësia sa ti vazhdo nga koma ta të bëri këtë të strumbullari gjithë shka të e ti, askush. Dhe kur tem strumbullari, nuk është vetëm ajo ora e 6 me vajzën, ti e ke dosje më të mbushur që të asë gjysha, mund ishte dhe 10 shkresa të tjera akoma. Që zysha një të atje matematike di shumë mirë, ma di shumë mirë, a ora të ka takuar ka shirë, lorjen atë shikon për dit atje, dhe në drejtoresha atë të trasito që ja kam këthyru nga e mirës jam bërë, unë të fundit fare ta shkruaj ta me dorën time dhe tash një rasti vetëm dhe ti do mbrish këtu. Ti nuk vetë të fare, brënda 24 orëve, mbrit e këtu. A është vajtë dhe është me shumë dilitër. A rast ka ofenduar dhe të ka përcil një shqetësim që ka personal. Dhe ta qa ka bërë diri mësot, ja kam falu. Këtë fundit si a falu më. A dhe një botë është prale e mërin për ullë e notës. Ullë e notës në sirë. Ise ka për në sirë. Ullë e notës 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 në sirë. Dhe gjashtë antarë, jamin masën maksimale, për tek se masën nuk ka. Shkëshënojë që, gjashtë me një. 6 vota ullje notës në sjellje, 1 vot parlamentit për ullje të notës në sjellje. Ky vendim që ne marrim është maksimal, nuk ka më për tektim. Ligji nuk parashikon për jashtim, ti kërkoje për jashtim. Masa aty i takon 100%, sepse e morni 6 vota dhe për shqetësimin të ndaj duhet në natë klasë. Dhe ju si prindër, dhe është qarëm në vazhdim e qurin, se duhet majë në atë klasë dhe se qëfar punë e do ngrijet me me psikologe, me gjithë autorët e tjerë që e lexova këtu dhe sa e u lexova, që ajë të flet më të mirë. Kjo mbledhje u mbyll me një vendim në të cilin shkruhet se për djalin u mor mas ulje e notës në sjellje. Po kështu nxënësi do kaloi në një tjetër klasë për arsye të qetësimit të situatës mes dy nxënësve. Ky vendim, sipas informacioneve që emisioni Ynë ka marr, ka shkaktuar te djali një gjendje emocionale të rënduar, ku adoleshenti ka thënë në familje se do pi fotoksin. Të nesërmen në djali ka shkuar në klasën që ishte, dhe vajza ka refuzuar të hyjë në mësim. Edhe pse drejtoresha në fund të mbledhjes së komisionit të disiplinës tha se djali do kalojë në klasë tjetër, kjo është një mas që nuk parashikohet në asnjë ligj dhe rregullore të arsimit të detyrueshëm. Kështu shkolla këtë herë dëmtoi djalin. Vendosi për të duke shkelur ligjin, e dorëzuar para prindit të vajzës. Drejtoresha këtë herë jep tjetër zgjidhje. Baba i vajzës, sipas saj, duhet të kërcënonte djalin. Vendimi është zbatuar. Dhe vendimi ka mas disiplinor, nuk është mas disiplinor largimi nga klasë. U vendos drejtoresha. Jo më shpjeto, jo vendosen dy ndoshkime. Atje lexon vendim. Vendimi ka ulje notës në sjellje. Kush e ka dëgjuar? Ka vënduar në kokë për një, okay, unë nuk hedh poshtë shqetësim. Por jo, për shqetësim jo, që erdhi puna deri këtu që mund të ishte zgjidhur shumë kollaj ju me njëri tjetrin. Ai buri jot që është 2 metra i thoshte atij djalit, "Sot e shave ti ja kush gruaj me ja kush dhe vajza ime. Sot unë jam burë, merë masën që të ndakon. Gudzo dhe gjysën fjali, po unë të zhduk. Dhe shkoj ti si e mblidhi vete në. Mirë, po ta zhduk mi, po ti si me kërcënime, po të duat i përcënime. Po të marë. Jo, të retore, si po të duat i përcënime kërcënime familjes. Po ti se për kërcënime që zhidhu në vete. Nuk për atë që bëri mori masën, pi. Më falë, po, se nuk para... Dëgjoj mirë Dori. Pa. Po, ma kapi veshi sikur drejtoresha pa. Tha që po e bëri edhe një herë ai djali këtë. Po.
Merë dhe zhduke. Po, zhduke, i tha. Si zhduke? Po, qatë keqe ka zhduke, si mërdet? Si qatë keqe ka zhduke, shë rëndore? Po, si e rëndore, nuk e diti qa zhduke, apo jo? Merët magjistari Nadir Mura, po? Kupto? Merët personi, i hidhet një qaqafi bardh, hiqet qaqafi, o zhduke. O zhduke, o zhduke, o zhduke, o ka që vla, lëre magjie. Po, këtë e të jake, nuk mund të lëm ne të fiksit që të vazhdoj. Shikues të nderuar, këtu ndodhemi në shkollën nëntëvjeçare Azef Plumi, një shkollë në kryeqytet, në mes të Tiranës, ku nxënësit bullizojnë njëri tjetrin dhe arrin sa të shkojnë në familje dhe të thonë se ne më mirë vetvritemi se kthehemi në mësim. Për këtë arsye, ne kërkojmë një përgjigje nga drejtoresha e shkollës dhe stafi pedagogjik, nëse këtë situatë e ka njohur që përpara 2 vitesh, apo vetëm në momentin final, kur fëmijët kanë arritur në këtë pikë. Ne prej disa minutash po komunikojmë me drejtoreshën e shkollës, të cilës i kërkojmë një përgjigje në lidhje me situatën e krijuar midis dy nxënësve. Për njërin prej të cilëve është marrë një vendim vetëm para 2 ditësh që të ndryshoj klasë. Por që ky vendim nuk po zbatohet. Drejtoresha këmbgul se ne duhet kemi një shkres për t'ja paraqitur. Ju drejtuam zyrës vendore arsimore Tiranë për një përgjigje. Ky institucion në krye të herës na bën të qartë se informacionin që po na dërgon e ka përpiluar shkolla. Në email shkruhet se ky është i vetmi rast i ndodhur mes nxënësve dhe se nxënësja nuk ka patur shqetësime të mëparshme, gjë e cila bie në kundërshtim me shqetësimin që ngre prindi. Por edhe me ato që drejtoresha tha në mbledhje, ku u shpreh se rasti ishte i përsëritur. Është një fenomen që ka treguar tashmë që krijon episode të depresionit dhe vështirësi të humorit dhe të emocioneve, pra kemi vështirësi emocionale tek të dy fëmijët në këtë rast, se duhet të marrim parasysh që ka një arsye pse një fëmijë bullizon, dhe kjo duhet parë me shumë kujdes. Dhe pa diskutim, ajo që bullizohet ose ai që bullizohet është i fyer, i lënduar vazhdimisht dhe i poshtruar, sepse duhet marr parasysh që fëmijët janë në moshë adoleshente dhe kjo i bën që her pas here ato të ndjejnë dhe ndjenjën e poshtrimit ose edhe ndjenjën e fajit, sikur vërtet besojnë se mund të kishin gjëra të cilat u thuan, se janë gjëra të tmerrshme ato që thuan mes fëmijëve mes njëri tjetrit kur nisen të shajnë, të poshtrojnë apo të fyen një fëmijë. Dhe çojnë episode edhe të marrjes së ose të lëndimit të vetes. Shkolla ka për detyrë që të mund të krijojë një sistem për mua disiplinor, po dhe një sistem menaxhimi të sjelljeve brenda adoleshentëve dhe brenda fëmijëve në tërësi. Nuk ka një mënyrë apo një sistem të mirë organizuar, rregullash dhe parimesh dhe pse jo dhe strategjisht për të menaxhuar sjelljen. Sjellje të cilat jo domosdoshmërisht duhet të kalojnë nga ndëshkimi. Ajo që vjetre, që është dhe më e thjeshta për të bërë, është të ndëshkosh fëmijën, ta qortosh, të marrësh masa, ta largosh, të bësh atë që quhet time out, dhe ajo që ndodh më së shumti është që largimi fëmijës nga një vend i pëlqyeshëm ndodh për një kohë të gjatë pa marrë parasysh që kjo mund të sjellë lëndimin shumë të madh të personit që në këtë rast mund të jetë dëmtuesi. Sigurisht që duhet të ketë pasoja për një fëmijë që mund të krijojë situata që janë lënduese për tjetrin dhe janë situata shumë të rënda. Duhet të ketë pasoja, se fëmia duhet të mësojë që të mbaj përgjegjësi për veprimet e veta. Ky është një proces edukimi në vazhdim, nuk është një proces që ti mund ta bësh më një herë ku mund të sjellësh një traumë tek fëmia, se ti e largon nga shokët e ngushtë, ti e largon nga statusi social, ti e largon nga ambientin në cilin ai ka ndërtuar ka psikolog shkollor, me gjithë respektin se janë kolegë të mi dhe ka që janë vërtet shumë të mirë, por unë habitem që vazhdojnë akoma psikologët shkojnë një herë ose dy herë në javë në përshkolla dhe nuk mbajnë dot një konsistencë në zhvillimin e rehabilitimit të problematikës. Ose nuk kanë një pjesë e tyre kompetencën ose strategji për ta menaxhuar që në zarafill pjesën e ndërgjegjësimit të nxënësve për sjellje të saktuara ku futet dhe pjesa e bullizmit. Të gjithë psikologët e shkollës duhet mbrojnë të njëjtën logo që kanë marrë përsipër. Etikën e punës së psikologut dhe shërbimit brenda shkollës, shërbimi social brenda shkollës. Nëse këto psikolog formatohen në atë mënyrë që strategji të jenë të unifikuara pavarësisht se intuita, inteligjenca, pra mençuria e secilit psikologu që të punojë me atë mjeshtrinë vetë personale dhe njohuritë që ka, por ama politika e ndërhyrjes duhet të jetë e njëjtë.
prej 2 vitesh shkolla dhe shërbimi psikosocial në shkollë Heshton. Në mbledhjet me dyert të mbyllura pranohet se situata ishte përsëritur. Në letra që i kanë për median dhe institucionet lajn duart, duke thënë që nuk e dinim situatën, ndaj nuk i trajtuam fëmijët. Sot një vajzë e mitur prej 7 ditësh nuk shkon në shkollë. Shoku i saj klasës u ndërshkua në kundërshtim me ligjin. Drejtoria e shkollës gjen zgjidhje dhunën, ndërsa zyra vendore arsimore përcjell shkresa çfarë thot shkolla. Ora nuk është zile, jo, është këmban alarmi që duhet bije për juve të ministrisë në radhë të parë, për të gjitha drejtoritë përgjegjëse, për mësuesit, për psikologët. Merruni me këta fëmijë, sepse realisht bullizimi është një fenomen shumë, po shumë i rëndë. Oh, vetëm bullizimi, ha? Po pritë vëlla se kemi probleme të tjera. Çfarë problemesh? I ke pati shkollat tona si janë? Pa ngrofje. Oh. Pa xhama. Oh. Pa të rrasë të zezë. Oh. Kemi dhe shkolla gërmadha, oh, që nuk bëhet dot mësimi në shkollë dhe shkojnë e bëjnë lokal. Jo, shiko, lokal është mirë, Dori, se edhe pinë në i qike dhe i harojnë gjitha halë të probleme që kanë, e... Po, kërceni pak më shumë se fokusim ishme këtu. Nuk ka rëndësi, ne për qa jemi këtu. Dorit, lutem. Po. Drejtori ri, urime, suksese, drejtor, shikohet e karikatura e ditës. Bravo, ja! Bravo, drejtor, bravo! Erdi i riu do iki dhe ky po, aq, se tre muaj rin, do vi tjetri. Pastaj ikën tjetri, vjen tjetri. Drejtori aty, ha? Jo, drejtori. Drejtor, drejtor. O cub! Ha, mo cubo! E djove cubin! Qa tha cubi, mo cubo? Ja, djove cubin! Po shia cubin për para se të vinte në emision me disa valigje. I kem bërë gati për Big Brother. Cubi, le të shohim se çfarë të ndodhe me ty cubi. Vetëm se një gjë është e sigurt. Unë do hy me tanga. Me tanga, okay. Do të hy ke Bigu kjo? Po pra. E me ç'a do hy? Ja pra dëgjoj edhe një herë. Unë do hy me tanga. Le të shohim se çfarë të ndodhe me ty cubi. Vetëm se një gjë është e sigurt. Unë do hy me tanga. Me tanga, okay. Më fal, si me tanga? Me tanga, vlla. Po më falë, mikrofonin, ku do e mbaj? A, të e di kjo, se di unë. Hajde, femër, hajde. Ore, si gjetari që nga si një mirë. Po, ore, të ngullë si gjetën. Jo vetëm si gjetën, jo, bëka dhe këshu. Qarë? Se vapë. Versionet e si gjetarit janë versioni aventurier dhe versioni shumë stabët. Versioni aventurier është i pa qëndrushëm. Do ka si gjetarit që do futën dhe në krevat. Po. Mendoj se do të bëjnë sevap. Vetëm 10% po, do bëjnë sevap me burrin e shoqes. Si është ky sevapi në krevat, se s'na ka bu njëri sevap? Nuk e di, vëlla. Do ka si dash do futen në krevat. Po. Mendoj se do bëjnë sevap. Vetëm 10% po, do bëjnë sevap me burrin e shoqes. Berisha, Berisha. Aja, unë kësha zemrën, fol. E di qa do bëj deri në 2026-ën? Po qa do bëj ato që ka bo deri në 86-ën? Jo, djoj. Me Salin do hani barë, do hanë barë dhe nuk bënd me deputet, ta kërë të qarë. Dhe deri në 2026 do zjej fasule me lirin në katin e 8. Mire ka, do i zjej, do i haj dhe ato që dali nga fasulet më pas, do i hedhin nga balkoni. Oh! Dhe deri në 2026 do zjej fasule me lirin në katin e 8. Shtrejti ke? Janë të mira, zjej me njuri. Pa dja va, po i me. Pizza me porosik isha të gjuar. Po, që pare hongra një. Të bof mirë. Rafsh. Po pas kemi arritur edhe tek moti me porosi. Moti? Ja të gjohet. Dhe nga i fundjavë ka që bukur, me djelë, këngshme. Shumë e bukur, Tanja. Mos ta ndryshoj nëse mundesh. Mundesh? Diellin, sot temperatura gjithçka. Diellin nuk do ta ndryshojmë. Diellin nuk do ta ndryshojmë. Jo, mos ja ndro diellin. Shiun shife pak, po diellin mos ja ndro. Dim nga një fundjavë kaq e bukur, me diell. Mos ta ndryshoj nëse mundesh. Mundesh? Diellin nuk do ta ndryshojmë. Diellin nuk do ta ndryshojmë. Hiç më kujtoi kjo historia me diellin, mo vlla. Çat kujtoi mo shejtan, çar. Fred Xhaferin pra. Fred Xhaferin e PD-s jo ti ndronte cilësin diellit. Oho. Përmjësimi cilësisë të djelit dhe rërës për zonë në plajit. Djelit dhe rërës, po përmjësimi cilësisë.
Vim nga një fundjavë kaq e bukur, me diell. Mos na ndryshon nëse mundesh. Dielli nuk do ta ndryshojmë. Eca ty, së do ha, do pije, do pëqeve, do rri gjithë natën pa gjumë, pak të ndërin orën 2. Qa thurë, po. Që do martosh pra plakën. Nuk je fare, nuk je këtu, Devi. O, Devi, kemi bigun, zot, o, Devi. Kemi bigun, o, më të stuar, isha, hape, vlasë, diqë. Orën zitore se nisi.